Rreth 1.8 miliard musliman në botë, nesër fillon agjërimin në muajin e Ramazanit. Urojt për paqe e solidaritet. Serbia drejt autokraci, si përfoluri për kryeministër të Serbis Marko Djuric në takim me kriminalin Milan Radojčić. Pas aksidentit me tren që shkaktoi 2 viktima me protest banorët e Krusheve së Madhe duan vendosjen e sinjalistikës. Kosova festoi 16 vjet shtet e 26 epope të UÇK-s, por në libret e historisë 30 vjet përpjekje lirie për mbledhje në 2 fjali. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Fillojmë gjërsisht me informacionet. Sonte është nata e muajit të bekuar të Ramazanit. Nga nesër e përgjat 30 ditëve në vazhdim, nga lidhja e diellit e deri në perëndim të tij, rreth 1.8 miliard besimtar musliman në mbar botën fillojnë agjërimin. Privimi i vetvetes nga uji e ushqimi i rreth 24% të besimtarve në mbar globin, si dhe lutjet ndaj krijuesit përgjat këtij muaji, përbëjnë plotësimin e një prej 5 shtyllave të besimit islam. Në prak të këtij muaji, kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës, Naim Ternava, uroi të gjithë besimtarët me lutjen ndaj Zotit që ta pranojnë agjërimin dhe që luftrat e gjakderdhja ndërmjet njerëzve, pa dallim race, ngjyre, feje apo kombi, të marrë fund. Ramazani vjen për të rikthyer shpirtrat e uritur në tryezën e mëshirëplotit, për të futur mëshirë dhe devotshmëri në zemra, për të forcuar krijesën njerëzi me durim, qëndresë, vullnet, bujari e vendosmëri, për t'i rënjosur në krahërorët e fëmijëve tanë dashurin, bindje dhe besimin në Zotin e madhruar. Në këtë natë madhe dhe në këtë atmosferë hyjnore, ftoj besimtarët tanë kudo që janë, që këti muaj të bekuar t'i përkushtohen me bindje, adhurim, sinqeritet dhe solidaritet, duke i ruajtur e kultivuar lidhjet familjare, dhe duke e shtrirë dorën e ndihmës ndaj të varfërve dhe skamnorëve, duke thirrur në forcim të unitetit dhe vllazërisë, dhe duke refuzuar të gjitha format e ndasisë dhe përçarjes ndërmes vete. Urime na qoftë muaj i bekuar i Ramazanit. Në prag të muajit të Ramazanit, kryeministri Albin Kurti, kryetari i Bashkisë Islame Naim Ternava dhe ministri i Kulturës Hajrullah Çeku vizituan xhamin Pirinas e funksionalizuar pas restaurimit, e të cilën kreu qeverisë e cilësoj si shumë profesional, duke cilësuar si gjevahir të kryeqytetit. Ata më pas vizituan edhe xhamin Alaudin. Nga atje, Kurti uroi besimtarët islam për muajin e Ramazanit. Kjo vizit është në prag të muajit të shenjtë të Ramazanit dhe në këtë natë të madhe, kur të gjithë përgatitem për agjërimin i cili na bënd të përkushtohemi anës shpirtërore dhe na fisnikron, të kemi mundësin që të vim për një vizit të këtil shumë dashamirëse dhe dëmëthënse. Andaj, Zoti ju boft kabul dhe ju dëshiroj agjërim të leht të gjithë besimtarve në këtë muaj të shejt i cili fillon me ditën e nesërme. Edhe kryetari AK-s, Ramush Haradinaj, ka uruar myftiun Naim Ternava dhe gjithë qytetarët e besimit islam me rastin e fillimit të muajit të shenjtë të Ramazanit. Haradinaj uroi që ky muaj të nëshërbej për te kalimin e vetes për të mirën e përbashkët. Në urim, Haradinaj lutet që në këtë muaj të mëshirës të shpërfaqen virtytet më të mira njerëzore, paqja, dashuria, solidariteti e mirëqenia. Muajin e bekuar të Ramazanit, besimtarve islam në Kosovë, ua ka uruar edhe ambasadori amerikan Jeff Hovenier. Me rastin e fillimit të Ramazanit, diplomati amerikan në Prishtinë uroi qytetarët me dëshirën që ky muaj i shejt në Kosovë dhe mbar botën të sjellë dritë, paqe dhe begati. Edhe ambasadori e Izraelit në Kosovë, Tamar Ziv, uroi të gjithë besimtarët musliman në prag të fillimit të muajit të shejt të Ramazanit. Në prag të muajit të Ramazanit është dekoruar rruga Ibrahim Lutfiu në zonën e vjetër të kryeqytetit për t'i dhënë atmosferë të ngrohtë dhe sjellë ndjesinë e festës.
Për të mësuar më shumë, flasim tani me gazetarën tonë Elmina Osmani. Elmina, përshëndetje. Na thuaj si duket kjo rrugë e vjetër e Prishtinës në këtë natë të Ramazanit, e ku në distancë prej 500 metrash janë dy nga xhamit më të vjetra në kryeqytet. Përshëndetje edhe për juve në studio, Fadile, dhe gjithë shikuesit tanë. Atëherë, si që thate dhe ju më herët, muaj i shenjtë i Ramazanit nis nesër me 11 mars, varësisht nga vëzhgimet pamore të Hënës së Re. Miliona musliman, pra qytetarë të besimit musliman, janë bërë gati për të agjeruar gjatë 30 ditëve këtij muaji. Për të bërë këtë fest më madhështore, Komuna e Prishtinës ka dekoruar rrugën Ibrahim Kodran, falni se s'veshos, sigurt. Kjo është kjo rruga pra që lidh, është në mes të xhamisë së Gurit, ku jemi ne këtu, dhe xhamisë Sultan Mehmet Fatih, e cila njihet ndryshe edhe si xhamia e madhe në kryeqytet. Megjithatë, dritat ende nuk janë ndezur, Fadile, dhe nuk mund të shihni ju dhe qytetarët tan. Dekorimet janë bërë, por dritat pritet të ndizen në ora 23:30, ku këtu do të jetë kryetari Prishtinës përparim Rama, bashkë me kryemiftiun Naim Tërnava. Kryetari Prishtinës ka ftuar edhe qytetarët që të bashkohen pranë ndezjen e dritave për të pritur muajin e shenjtë të Ramazanit, këtu në këtë pjesë, pra te xhamia e Gurit në Prishtinë. Rama ka thënë se në këtë muaj të sakrificës uron që qytetarët e Prishtinës të bëhen bashkë, pra dhe të gjatë gjithë këti muaj i cili njëhet edhe si muaj i mëshirës dhe i sakrificës. Atëherë, Fadile, ne do të presim këtu deri në orën 8:30, kur do të vijë edhe kryetari i Prishtinës përparim Rama, bashkë me kryemiftiun Naim Tërnava për të ndezur këto pra dekorimet cilat janë vendosur në shenjë të festës Ramazanit. Elmina, të falenderoj për të paraqitje. E kur gjatë këtij muaji iftari duhet të jetë i shtruar me ushqime të ndryshme, rezulton se çmimet e produkteve ushqimore kanë pasur ngritje. Kështu, uji mineral, pijet jo alkolike, lëngjet nga pemët dhe perimet janë shtrejtuar për 6.5%. Sheqeri, reçeli, mjalti, çokolata dhe ëmbëlsirat me 6.2%. Shtrejtim të artikujve ka edhe te pemët me 10.1%. Peshku me 9.4%, preparatet e pastërtisë janë rritur me 7.7%, kurse energjia elektrike për 11.5%. Kur flasim për ushqimin dhe muajin e shenjtë të Ramazanit, të miliarda besimtar islam në mbar botën po përgatiten për agjerim. Mes tyre janë edhe rreth 2 milion palestinesë në Rripin e Gazës, të cilët shkaku i grupi terrorist Hezbollah po përballen me sulmet e Izraelit, duke shkaktuar edhe mijëra viktima civile. Për ta sfidë nuk është lojshmëria e ushqimit, por vetëm a ka ushqim. E Hamasi u ka bërë thirrje palestinezve që të shtrojnë vizitat në xhamin Al-Aqsa. Miliona muslimanë mbar botën po bëhen gati për të nisur agjerimin në muajin e Ramazanit i cili nis sonte. Palestinezët në Rripin e Gazës këtë vit muajin e shenjtë po e presin në kushte lufte e cila nuk po gjenan pushim mes Izraelit dhe Hamasit. Në Jeruzalem është rritur friga se me dështimin e anëpushimit të planifikuar 40 ditor, me ndërmjetësimin e Katarit dhe Egjiptit, mund të rifiloj dhuna. Zyra e kryeministrit Izraelit në një deklaratë tha se Hamasi me qëndrimin në pozicionin e tij nënkupton se është i painteresuar për një marrëveshje. Hamasi ka përsëritur thirrjen për palestinezët që të shtojnë vizitat në xhamin Al-Aqsa, e cila konsiderohet si faltorja e tretë më e shenjtë në Islam. Izraeli ka akuzuar Hamasin se po përpiqet të ndezë rajonin gjatë Ramazanit. Por Jeruzalemi gjithashtu është vendi më i shenjtë në judaizëm, i njohur si mali i tempullit, ku i njëjti shpesh ka shërbyer si pikë ndezje të shpërthimeve konfliktuoze izraelito-palestineze. Policia izraelite është gjithmonë e vendosur në mënyrë të dukshme rreth kompleksit të madh të xhamis Al-Aqsa dhe ka zyrtar policor të pranishëm në çdo port duke kontrolluar hyrjen. Veçanarisht gjatë Ramazanit në xhamin Al-Aqsa ka shpesh përleshje midis forcave izraelite të sigurisë dhe besimtarve palestinez. Ministri izraelit i sigurisë kombëtar i ekstremit të djathtë, Itamar Ben-Gvir, bëri thirrje për kufizime të rrepta për hyrjen e qytetarëve musliman izraelit në Al-Aqsa.
Megjithatë, kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka thënë se besimtarët do të lejohen të hyjnë në xhami gjatë javës së parë të Ramazanit, siç kanë bërë në të kaluarën, me situatën e sigurisë të rivlerësuar çdo javë. Mirpo nga zyra e kryeministrit nuk specifikua numrin e besimtarëve të cilët do të lejohen në xhamin Al-Aqsa. Muaji i Ramazanit është muaji i cili besimtarët agjerojnë nga agjimi deri në perëndim të diellit si shenjë sakrifice dhe përkushtimi ndaj Zotit. Serbia jo vetëm që vazhdon forcimin e raporteve me Rusin, por edhe me kriminalin e kërkuar Milan Radojčić, drejtuesin e grupit terrorist në Banjsk. Madje në një fotografi të publikuar në rrjetet sociale, ai shihet në restorant me ish ambasadorin e Serbisë në SBA, Marko Djuric, i cili përflitet se mund të jetë kryeministri i ri i Serbisë. Pas daljes në publik të kësaj fotografie, këtë e ka konfirmuar edhe vetë Djuric, i cili jo vetëm që nuk shpreh pendes, por ka deklaruar se kjo është fushatë negative kundër Serbisë dhe se nuk e ka ndërmend t'i kërkoj falje. Me ironi ka thënë se këtë nuk do të bëja së ndaj kryeministrit të Kosovës Albin Kurti e as ministrit të punëve të brendshme Gjelal Sveçles. Për më tepër, Djuric thotë se nuk ndihet i turpëruar. Milan Radojčić ka marrë përsipër sulmin terrorist në Banjsk dhe i kërkohet nga drejtësia e Kosovës, por a vazhdon të strehohet edhe mbrohet nga shteti serb. Nën kryetari LDK-s Lutfi Aziri deklaroi se takimi mes kriminalit Milan Radojčić dhe ish ambasadorit të Serbisë në SBA Marko Djuric nuk është befasi për të. A i tha se Serbia nuk është vetëm burimi destabilizimit dhe financuese e terrorizmit, por edhe strehuese e ti. Aziri deklaroi se nuk është befasi takimi i ish ambasadorit të Serbisë në SBA Djuric me kriminalin Radojčić. Nga Gjilani, ai kritikoi edhe qeverinë e Kosovës duke thënë se dëmi e shkaktuar vendit nga vendosja e masave të bejës që kalon 400 milion euro. Serbia mori mesazhe të qarta nga Brukseli zyrtar se ata janë në dieni të lidhjeve të ngushta mes Beogradit dhe Moskës. Pas raportimeve në mediet evropiane se një ushtarak serb është spiu në Rus, që takoi zyrtar të ndryshëm evropian, analistët në Beograd rikujtojnë se Serbia po zhytet në autokraci dhe se mosbesimi ndaj këtij vendi nga Bashkimi Evropian po rritet çdo ditë. Përveç thirrjeve që Serbia të parafrohet me politikën e jashtme dhe të sigurisë të BE-s në lidhje me Rusin, këto ditë po vinë mesazhe të veçanta. Zyrtarët e Brukselit njoftuan se janë në dieni të lidhjeve të autoriteteve të Beogradit me Moskën në fusha të ndryshme, prandaj thonë se sillen me kujdes kur ndajnë informacione. Për opozitën, mesazhet të tilla tregojnë se Serbia po largohet nga Evropa dhe Perëndimi. Kur marrim një paralajmërim nga Brukseli apo Washingtoni se informacione të ndryshme ushtarake apo inteligjente nuk duhet të ndahen sepse ekziston dyshimi se do të përfundojnë në duart e Rusisë apo Kinës, atëherë nuk duhet të habitemi pse presionet nga ato vende po rriten dhe pse nuk po hapen kapitujt dhe sepse bota na sheh duke u fundosur në një autokraci gjithnjë e në rritje. Pas raportimit të portalit Politico se një sindikalist ushtarak serb, i cili vitin e kaluar u takua me zyrtar evropian në Bruksel për të ankuar për sjelljen e qeverisë së presidentit Vučić, është agent rus, mosbesimi i perëndimit ndaj zyrtarëve serb po rritet. Sipas vlerësimeve, kjo për shkak të lidhjeve të saj zyrtare, por edhe jo formale me Moskën. Ne jemi në deklarata neutral, por jemi neutral në anën e Rusisë. Mosbesimi nuk është për të habitur, duke pasur parasysh edhe sjelljen e Vulinit, tani ish shefi inteligjencës, ai ishte gati të spiononte për interesat ruse. E tha hapur këtë, është një njeri që mori gjithashtu një mirënjohje nga drejtori i FSB-s, kështu që nuk është çudi qëndrimi i perëndimit dhe mosbesimi ndaj zyrtarëve serb. Beogradi zyrtar refuzon të vendosë sankcione ndaj Rusisë dhe pret mbështetjen e Moskës për çështjen e Kosovës. Megjithatë, pjesa pro-evropiane e shoqërisë serbe beson se nuk mund të ketë përparim në rrugën evropiane të Serbisë, derisa ajo mban lidhje të ngushta me Moskën. 21 prilli u caktua si datë kur qytetarët e katër komunave veriore
do të marrin pjesë në procesin e votimit për shkarkimin e kryetarëve shqiptar. Pikërisht për këtë proces, emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak pritet të vizitoj Beogradin javën ardhshme. Të paktën në vizitën e tij për të premten e ka paralajmëruar presidenti i Serbisë. Paraprakisht Lajçak të martën qëndroi në Kosovë, ku me zëvendës kryeministin Besnik Bislimi folën për shumë tema në kuadër të dialogut. Tre persona të plagosur mbrëm në një lokal nate në Gjakov po trajtohen në spitalin e këtij qyteti. Mjekët njoftojnë se gjendja e tyre është jashtë rrezikut për jetë, kurse policia ka njoftuar se rasti ka ndodhur në mesnat. Në konsultim me prokurorin e shtetit, rasti është iniciuar rast vrasje në tentativë dhe mbajtje në pronësi kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. I dyshuari, sipas policisë, ende është në arrati. Vetëm 4 herë në ditë qarkullon treni nga Prishtina në Pej, edhe ana Sjeltas, e shpejtësia e tij është deri 80 km në orë. Por për shkak të vendkalimeve të ekurudhave pa sinjalistik të duhur e shumë vendkalime të tjera ilegale, ndodhin jo pak aksidente mes automjeteve dhe trenit. Rasti i fundit është ai i bashkëshortëve Fahri e Vlora Gjocaj nga Baballoçi i Deçanit, të cilët humbën jetën pasi treni goditi furgonin me të cilin udhtonin. Ata ishin duke kaluar ekurudhën në fshatin Krushev të Madhe të Klinës. Sot banorët e këtij fshati reaguan duke kërkuar vendosjen e sinjalizimeve. Në mbrëmjen e së shtunës, Frok Palushi nga Krusheva Madhe e Klinës dëgjoi zhurmë në afërsitë e vendkalimit të hekurudhës së trenit. Pasi doli me vrap, pa aksidentin mes trenit dhe një furgoni. Ndaj, shpejtu mundua që të lënduarit t'i ofroj ndihmën e parë. Kam shku jam rëndu atje, kemi dherë personi se ka vdek, aja konë, vestim pulë që va kërreke, pa koni vdeku. Ati e shpejën në kërshlim, e tërshim, mas 4 minuta, ata në hesë pa di, e dy se dera, kire të konë e pora, konë pasajero, konë qelë, edhe e kemi mora ta kemi shte, kemi shtre, kemi shte në asfalt, kemi dherë, pu që ty unë një kufo më qitë kondrat e femla, përse kam pohiqë ata, mas më ratë e kemi gjithë. Të lënduarit në këtë aksident nuk ishin të panjohur për banorët e këtij fshati. Ata i kishin parë të kalojnë shpesh në këtë rrugë. Tash shihet sinjalizimi shumë i dobët. Edhe shpejtësia ndoshta pak a shumë më shpejt. Mirë po si e tillë tragedia ishte jashtëzakonisht shumë e rëndë. Shikoni këtu janë banesa, këtu janë fëmia, këtu banuar të afër janë që janë permanent rrezikuar. Policia ka dhënë një shpjegim para prak, pas hetimeve, se si ka mundur të ndodhë ky aksident. Në këtë vend mbrëm humbi jetën shifti si pasojë e aksidentit. Si pas policisë e Kosovës, dyshohet se personi, i cili drejton të automjetin, tashmë i ndjerë, nuk ndaloj makinen e ti para shënjë stop, tek vendkalimi, tek hekurudha. Një dit pas aksidentit, në shenjë në revolte, banorët blokuan këtë vend kalim. Ata kërkojnë zgjidhje pasi pran pikave hekurudhore mungojnë sinjalizuesit. Madje dhe shenja stop në këtë vend kalim të hekurudhës, thuajse është e fshirë. Policia ka njoftuar se vetëm brenda 24 orëve të fundit janë regjistruar 57 aksidente, nga të cilat 2 persona kanë vdekur e 16 të tjerë janë lënduar. Respektimi i rregullave në komunikacion mbetet ende sfidë në Kosovë. Vetëm gjatë vitit 2023, 9827 ngasësve u shëndaluar drejtimi automjetit. Sipas statistikave të policisë së Kosovës, 346 kundërvajtje janë shqiptuar edhe ndaj këmbësorëve për mos respektim të rregullave në trafik. Viti 2024 nisi me rastet më të shpeshta të aksidenteve në rrugët të Kosovës. Shumë prej tyre me fatalitet, ato mbesin shqetësuese në Kosovë. Një prej rasteve të fundit është ai i vdekjes në Prishtinë të një 26 vjeçari nga Deçani, që ishte këmbësor. Parkimi veturave në korsin për qarkullimin e autobusit, kyqet e gabuara në udhëkryqe, ndalimi veturës pranë stacionit,
Përdorimi i telefonit janë vetëm disa nga rastet kur vozitësit nuk respektojnë rregullat me komunikacion, pengojnë qarkullimin, krijojnë kolona e në disa raste shkaktojnë edhe aksidente. Por nuk janë vetëm vozitësit. Ka dhe raste kur këmbësorët nuk i respektojnë rregullat në trafik. Sidoqoftë, me ndryshimet ligjore për rregullat në trafik, parashihen dënime më të larta për ngasësit e automjeteve, por edhe për këmbësorët. Pikëqyrja drejtuese të automjeteve është në nivelin shumë të ulët. Flas edhe për nivelin e menaxhimit. Do thotë niveli i menaxhimit sa i përket edhe kundërvajtjes që paraqiten prej drejtuesit të automjeteve është në nivel të ulët. Duhet një mikëqyrje shumë më e madhe, duhet të ndryshojnë procedurat e dhënies patent shoferit, pastaj mbikëqyrja e drejtuesit të automjetit edhe deri në moshën e zgjatjes së patent shoferit. Pra nuk guxojmë na drejtuesin e automjetit me lënë pa mbikëqyrje. Sipas policisë së Kosovës, gjatë periudhës kohore janar dhjetor 2023, 9827 shofereve u është ndaluar drejtimi i mjetit me veprim motorik, kurse 346 kundërvajtje janë shqiptuar ndaj këmbësorëve për mos respektim të rregullave në trafikun rrugor. Mos përfillja e shenjave dhe paralajmërimeve për rrezik ka shkaktuar aksidente edhe në qendra turistike, siç është ajo në Brezovicë. Instruktorët e skimit kërkojnë që turistët ta kenë parasysh se duhet skiuar vetëm në shtigjet e përcaktuara, përndryshe mund të përfundojnë me fatalitet. Brezovica është një ndër qendrat që ofron shtigje të mira për të pasionuarit e skijimit. Por ka raste kur skitarët devijojnë nga shtigjet e caktuara duke rrezikuar edhe jetën. Foleja e Shqiponjave është njëra prej këtyre shtigjeve, por ka pasur skitarë që nuk i kanë përfillur shenjat paralajmëruese të vendosura. Prandaj edhe ka skitarë që kanë përfunduar me fatalitet, siç ishte rasti i para një muaji, ku një shtetase amerikane humbi jetën. Po, janë shenjat, është me rrethekume me rrjet, me shkope, edhe rrjeta, po njerëzit që duhet me svidu vetën ato pe kalujnë rrjetën edhe po fusën në të zënë. Po, onë shumë të pështë edhe ka breda, ka drojnë, ka gure, se në kështë. Instruktorët dhe njohësit e skijimit apelojnë turistët që të shfrytëzojnë vetëm shtigjet të cilat janë të para-para e asesi do një tjetër. Gjithmonë, unë kur i ushtroj, kam kandidat, ju apeloj që dy gjona janë skijim, është siguria, mas sigurie zve në arkëdhimi. Mirë po, shka ndodhë? Ka shumë skijatorë që janë të vetëdijshëm, rrezikojnë, edhe dalin jashtë ashtigjeve që unë ju bëjnë shumë apel se rrezikët janë shumë mëlloja. Edhe këtu me nxënësa ku jemi, edhe me skijatorë edhe me studenta, non stop ju rrim gati dhe ju thojmë nuk bën me shku në atë pjesë, sepse është e rrezikshme. Aty, kur bjen borë shumë, normal që ka me pas urtek jo shumë i madhë, po me gjithate sa për të humbë jetën është e mundur. Ata që skiojnë në Brezovicë thonë se është kënaqësi të përshkohen shtigjet e para-para për rrëshqitje. Më thonë, i shijojmë shumë bukur, më thonë një vend, jashtëzakonisht sportiv, jemi të kënaqur shumë. Në qendrën e skijimit në Brezovicë, viteve të fundit ka pasur investime në përmirësimin e infrastrukturës me qëllim që vizitorëve të ofrojnë kushte të mira. Si çdo të diel edhe sonte pas këtij edicioni lajmësh, ju pret emisioni sportiv AS, që sjell për shikuesit e RTK-s ngjarje kryesore nga sporti. Për të folur mbi përmbajtjen e tij, kemi në studio kolegun Arlind Grantolli. Arlind, mirëmbrëma. Na thuaj çfarë do të sjell sonte emisioni AS? Si zakonisht do të flasim për zhvillimet kryesore nga rrafshi vendor, me tekst të veçantë sonte pjesën kryesore do ta merr suksesi i Donjeta Sadikut, e cila ka siguruar normën olimpike për Paris 2024, me që rast edhe do të kemi një bisedë drejt për drejt me Donjetën, trajnerin e saj dhe me sekretarin e Federatës së Boksit të Kosovës, për të na përshkruar ecurinë dhe gjithë paraqitjen e ekipit të Kosovës në Itali, ku janë zhvilluar ndeshjet
kualifikuese të boksit për normën olimpike. Do të kemi në studio edhe kryetarin e Federatës së Handbollit të Kosovës, zotri Eugen Saracini, që për të folur për suksesin e kombëtarës U18 të Kosovës që javë më parë siguroi plasmanin në kampionatin botror, por edhe për zhvillimet të tjera të handbollit kosovar. Normalisht vjen edhe pasqyra apo kronikat e përgatitura nga elita e futbollit kosovar dhe kemi edhe një reportazh speciale nga Mali Zi. Ekipi i programit të sportit ka qenë në vizit tek skuadra Deqiqit, që është ekipi vetëm shqiptar në elitën e futbollit të Malit të Zi dhe që po sinon titullin e kampionit dhe sjell një reportazh më të zgjeruar nga Mali Zi, por pa na shkaluar edhe informacione dhe zhvillime të tjera nga sporti vendor. Alin, faleminderit për këtë përmbledhje informacione nga emisioni sonë të mas. Faleminderit të dy, do të jemi së bashku unë dhe kolega Alva Mirovci. Faleminderit. Ne vazhdojmë me edicionin e lajmeve. Kryeministri Albin Kurti njoftoi për logon zyrtare të Olimpiadës Matematike Evropiane për vajza EGMO 2025, që do të organizohet në Kosovë prej datës 11 prill 2025 deri më 17 prill 2025. Kurti tha se kjo është gara më prestigjioze ndërkombëtare e matematikës për vajza, që ka për qëllim të inkurajojë ato të merren me matematikën. Gara zhvillohet çdo vit në një vend të ndryshëm të Evropës me pjesëmarrje të rreth 60 shteteve, duke i përfshirë edhe shtetet jo evropiane që marrin pjesë si mysafire. Gati 3 javë më parë, Kosova festoi 16 vjetorin e pavarësisë, vetëm 3 ditë më parë, 26 vjetorin e epopesë UÇK-s. Por në librat e historisë, në arsimin e mesëm të ulët, jo vetëm këto, por edhe shumë ngjarje të rëndësishme në 30 vitet e fundit, kalohen edhe me nga dy fjali. Gazetarja Valbona Tahiri në emisionin Kriter ka trajtuar gjërësisht këto mangësi. Sjellim në vazhdim pjesë të këtij emisioni. Për të gjitha ngjarjet e viteve të 90-ta, deri në shpalljen e shtetësisë, nxënësit e klasave të 5-ta i kanë dëgjuar si rrëfime nga familjarët. E në shkolla, i kanë mësuar nga projektet e përgatitura nga mësimdhënësit, pasi, si njësi mësimore mungojnë në tekstet shkollore. Epopeja UÇK-s është 3 ditë rrova, së është me 5, 6 dhe 7 mars. Kemi mësuar edhe për familjeve, edhe për mësusës. Në libër kemi pasur vetëm pak tekste për Kosovën. Unë kam mësuar më së shumti nga mësuesja ime dhe prindrit e mi. Në librin shkollor të gjuhës shqipe të klasave të 5-ta, nga e gjithë përmbajtja e tekstit, zhvillimet në Kosovë për gjatë 3 dekadave pasqyrohen në vetëm 2 njësi mësimore. Nëse në mësimdhënësa, në momentin që nuk kemi informacione të mjaftueshme në libër, detyrohemi me kërkim burime të ndryshme. Pjesë të historisë së Kosovës për nxënësit e klasave të 5-ta janë të përfshira edhe në tekstin shkollor Shoqëria dhe Mjedisi, në dy njësi mësimore. Në njësin mësimore Pavarësia e Kosovës, lufta UÇK-s dhe sakrifica familjes Jashari për lirinë e vendit pasqyrohen në vetëm këto rreshta. Si pasojë vështirësive për të siguruar pavarësinë, UÇK-ja organizoi rezistencë dhe çlirimin e Kosovës nga pushtimi serb. Simboli i kësaj lufte është heroja Dem Jashari, bashkë me familjen e tij. Është shumë rëndësi që në kadrët e kolikulave të arsimit, sidomos tek historit e shkollave fillore dhe shkollat e mesme, pse jo edhe dhe në fakultet, tashmë lufta shlirimtare, lufta e poblit Kosovës e udhëhequr nga ushtria shlirimtare dhe gjithë gjeneratave do duhet të përfshihej në plan programe. Historia ndikon në ndërtimin e kohës së tashme. Unë shikoj në ty me fjallë, si ndojnë burat nga grot. Të ndërorë shikues, kaq kishim për këtë edicion që ndërorë lajmesh. Ne ju falemderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.